Ky është momenti kur katër të rinj nga Kosova arrestohen nga agjentët në vend parkimin e terminalit autobuseve në Lundër. Mes djemve të trafiqeve të Tiranës është edhe një agjente vajzë e cila nxjerr nga ky automjet i bardh, njërin prej trafikantëve të dyshuar të armëve nga Kosova në Tiranë dhe e rrezon për tokë për ta prangosur. Në automjetin e të arrestuarve kushrinjve Blerim dhe Muhammed Krasniqi, 28 dhe 20 vjeç dhe Benjamin Shales, 20 vjeç, policia gjeti 10 pistoleta, futur në këtë çantë të zezë poshtë sediljes së pasagjerit në vend të parë. Deri në Tiranë armët erdhën me autobus. Për trafikun shfrytëzoi Edoni Staçi, 25 vjeç, pronar dhe shofer i një linje autobusi nga Kosova drejt kryeqytetit shqiptar. Grupi dyshohet se vepronte prej të paktën një viti, ndërsa nga hetimet prej rreth 7 muajsh përfshirë edhe përgjimet. Dyshohet se armët hidheshin në treg me çmim nga 1500 deri në 3000 euro. Çantën me armë në autobus dyshohet se dorëzonte Blerim Krasniqi. Shoferi kishte dijenë se çfarë çanta përmbante dhe garantonte se kufiri drejt Shqipërisë do të kalohej lehtësisht, referuar kamuflimit që kishte linjë thuajse të përditshme pasagjerësh. Më pas thot policia e Tiranës në një njoftim publik, bashkë me kushririn e tij 20 vjeçar Muhametin, Blerim Krasniqi ndiqte me makinë autobusin gjatë gjithë itinerarit. Më herët i njëjti grup kriminal ka sjell armë në Shqipëri, kryesisht pistoleta në Tiranë, Vlorë, Saranë dhe Korçë, dhe ka dyshime të forta se një pjesë e tyre dërgoheshin edhe në Greqi për llogaritë e grupeve kriminale atje.